Në Shkodër janë përmbyllur 16 ditët e aktivizmit kundër dhunës. Organizata Gruaja të Gruaja ka zgjedhur të paraqesë gjithë punën e këtyre ditëve nëpërmjet një ekspozite. Besaja Podgorica, koordinator organizatës, tregon për mediat se kjo fushat ka qenë e suksesshme, pasi është rritur sensibilizimi i femrave për të denoncuar dhunën, duke shkuar në 2 apo 3 raste çdo ditë. Në përmbyllje të 16 ditëve të aktivizmit, vim sot me një ekspozitë fotografike të titulluar Së bashku për gra dhe vajza. Është një ekspozitë e cila organizohet nga rrjeti fuqizimit të gruas në Shqipëri, cili përbëhet aktualisht nga 8 organizata. Kjo ekspozitë pasqyron punën gjatë gjithë këtij viti, të cilat këto organizata të shtrira në 8 qytetet më të mëdha të Shqipërisë bëjnë për integrimin e grave si dhe për fuqizimin e tyre në shoqëri. Ditët e aktivizmit kanë patur një ndikim mjaft të madhë në rritjen e numrit të rasteve të denoncuara pranë organizatës tonë, ku çdo ditë 2 apo 3 gra i drejtohen organizatës për të marrë shërbime, asistencë psikologjike, po kështu përfaqësim ligjor dhe pse jo dhe strehim emergjent 48 orësh në raste ekstreme të dhunës familje. 16 ditët e aktivizmit nisën me datën 25 nëntor, duke sjellë një sër aktivitetesh sensibilizuese kundër dhunës në familje.